Bashkimi Evropian nuk është duke kryer hetime lidhur me sulmin terrorist në Banjsk, kështu ka mësuar Gazeta Express. Nga Bashkimi Evropian po presin përfundimin e hetimeve nga policia e Kosovës lidhur me atë se çfarë ndodhi mëngjesin e 24 shtatorit. Një raport preliminar të shtetit rreth këtyre ngjarjeve versa e kanë pranuar në Bruksel. Hetimin që po kryen policia e Kosovës në bashkëpunim me prokurorinë e shtetit lidhur me ngjarjet e para, më shumë se një muaj në Banjsk, do të jetë bazë edhe për Bashkimin Evropian. Edhe pse kryediplomatja e Kosovës Donika Gërvalla deklaroi para një jave se janë në pritje të përfundimit të hetimit të Bashkimit Evropian, lidhur me atë se çfarë ndodhi mëngjesin e 24 shtatorit, Gazeta Express mëson nga burime se nga Brukseli i besojnë policisë së Kosovës për këtë hetim dhe se nuk janë duke zhvilluar hetime paralele. Jemi në pritje të deklarohet për atë çka ka ndodhur në 24 shtator. Ende jemi në pritje dhe ende përgjigjet që dëgjojmë është që ende nuk kemi përfunduar hetimet. Mendoj që do të duhet të ishin përfunduar kohë më parë, sepse dëshmit janë shumë të qarta rreth asaj çfarë ka ndodhur më 24 shtator në Kosovë. Akti i 24 shtatorit është shkruar me metoda terroriste, por ka qenë një akt i hapur që ka tentuar të aneksoj, pra të pushtoj territor të Kosovës dhe presim një gjuhë shumë të qartë nga Bashkimi Evropian dhe shtetet anëtare të Bashkimit Evropian, se përndryshe besimi për të negociuar me Serbinë është dobësuar shumë, ka deklaruar Gërvalla. Një raport preliminar të shtetit lidhur me këtë ngjarje, versa e kanë pranuar në Bashkimin Evropian, në këtë raport 50 faqesh të Ministrisë së Punëve të Jashtme renditen dëshmi të mbledhura dhe të vlerësuara nga institucionet e zbatimit të ligjit të Kosovës, se Serbia qëndron mbrapa aktit terrorist ndaj policisë së Kosovës. Ka pasur disa deklarata se lidhur me ngjarjet e Banjskës po kryen hetim ndërkombëtar. Një prej tyre është edhe ajo deputetes britanike Alicia Kearns, e cila ka thënë se një shtet i jashtëm është duke kryer hetime për sulmin. Kearns nuk ka pranuar të tregojë se për cilin shtet bëhet fjalë. Me sa kanë kuptuar, njëra prej shteteve të jashtëm është duke kryer vetë hetim dhe kjo do të bëhet publike dhe natyrisht qeveria e Kosovës është duke zhvilluar hetimin e vet po ashtu. Qeveria e Kosovës do të shoh drejtësi, do të shoh njerëzit në gjyq, si dhe ata që kanë mbijetuar sulmin, ata që kanë humbur, por dhe ata që kanë qenë dëshmitarë meritojnë ditën në gjyq ku Milan Radojçiç duhet të jetë aty në gjyq duke dhënë llogari. Nuk jam e sigurt da është kjo e ditur publikisht, kështu që do të përmbahen prej komentimeve të mëtejshme lidhur me këtë, ka thënë Kearns. Që ky rast po hetohet ndërkombëtarët është deklaruar dhe nga presidenca. Deklarata e këtij institucioni është mbështetur më pas edhe nga kryeparlamentari Klau Konjufsa. Në një deklaratë për të shtatë, Konjufsa ka thënë se cili shtet antar i BE-s dhe i NATO-s është duke i bërë hetimet e tyre, teksa ka shtuar se NATO dhe ULEX do të dalin me raporte përfundimtare. Hetimet nuk kanë përfunduar, se cili shtet antar i BE-s dhe i NATO-s është duke i bërë hetimet e tyre edhe nacionale. Pra Republika e Kosovës do të ketë një hetim përfundimtar, NATO-ja do të dalë me një raport përfundimtar, EULEX-i, misioni i Bashkimit Evropian del me raportin e vet pavarur, shtetet nacionale secili është duke i bërë hetimet e veta, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Gjermania me institucionet e tyre që i kanë në Kosovë, secili dhe në bazë nacionale është duke i bërë hetimet e veta, tha kryeparlamentari. Duke përmendur shtetet që po hetojnë sulmin në Banjsk, Konjufsa deklaroi në atë kohë edhe Gjermaninë, por qeveria e Gjermanisë deklaroi se nuk janë të angazhuar lidhur me këtë çështje. Nuk ka asnjë hetim që është duke zhvilluar nga ana jon, ka theksuar një zëdhënës i qeverisë gjermane për Gazetën Express. Edhe nga NATO të pyetur nëse po kryen hetime, kanë deklaruar se hetimi zyrtar lidhur me sulmin në Banjsk po kryhet nga policia e Kosovës. Nga policia e Kosovës kanë pranuar të deklarojnë asnjëherë lidhur me rrjedhën e hetimeve, vetëm se rasti po koordinohet me prokurorinë e shtetit.